Kurse një fitore me përmbysje, sa i kënaqur? Ju falenderoj për urimin, po një fitore me përmbysje nuk e nis me mirë neshen, por të djem të tregun karakter se këto neshe që gjithmonë kanë ndryshime rezultatit për në humjen fitore, tregojnë karakterin e ekipit edhe gjithë se cilit individ. Një fitore që vjen fakt kryesisht nga këmbët e Bruno Gomes, ku dhe në cilësit e ti? Cilësit e Brunos nuk mund të mohojmë, fati ti ke qashtë që ka selmusin më të mirë në Shqipni kolekte Laznia, kjo me në që është gjoja që e penalizan Brunon, por aji është një profesionist i vërtet, sa herë që vjen këtu shfaq vlerat e ti dhe ven në shërbim me të skuadrës cilësi që ka. Në kundështar e fort Apollonia? Apollonia në gjdo akademi, sepse jam mundu dhe i kam njekë të nëndeshet e moshave. Akademia Apollonis, më tëmë që është akademia ma e mirë mas Laznis dhe ma konsolidume në gjitha moshet, duke fillu nga 13-ta që unë i kam njek, deri në UIS-1, ku djetë që ka gjithmonë lytar 3 nga rrethet, por edhe lytar nga qytit e fjerit. Vendi parë mbetet për sëri në një distancë të largë të pikësh, të tentohet apo është të vështirë për të arritur? Realisht është e vështirë, po ne do të marrim neshën 1-1, ku objektivi ynë është neshja rrasë dhe marrja e maksimumit në neshën e rrasë. Po fiton Vllaznia në një lojtar nga ekipi UIS-1? Po besoj që kua ka me kallëzu që ka me fitu lojtarë, sepse them që 2-3 lojtarë mos t'ja pamna janë godi për t'u afrun gjirë në ekipit parë. Kjo është aventura e pare Boshit si trajner, sa i kënaqur me atë që po prodhon? Po prodhoni me këtë ekip këtë sezon? Mund të them që jam shumë i kënaqur me këtë djem, sepse e kam theksu edhe një intervistat e ma përpashme që munduan me lanë maksimumin e tyne, gjithë se cili stërviten me dëshirë. Dijen ato shtirësi që kena pas këtë sezon në numërin e lojtarëve, pa mësi që ekipi para mundu me në ndihmu sa ka pas mundësi. Numëri nuk ka kënë ashtu si që na kena pritë dhe kena dashtë, prej shumë faktorve, por ajo që vlenë të theksohet është dëshira e këtyre djemve mund të stërvitë dhe dëshira me tregu që munden me arrit ato objektiva që kanë.